Teleshikues të nderuar, mirëdita, jeni me edicionin informativ në portalin Presheva.com, ju njohim ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Ardiana Gushi, publiku në Levosoj ka mbrojtur goditni shani gjuani shqiptarët. Shqipëri Marifi në zyrën për Preshevën të themelohet edhe fondi kombëtar i solidaritetit në Tiranë. Shqetësuese në Bujanoc është politikbërja tendencioze kundër shqiptarëve. Ndeshja që u mbajt në Levosoj nuk përmbushte asnjë kriter disciplinor për zhvilluar ndeshje normale. Nga fillimi i lojës u pa se gjërat do të eskalojnë, ku lojtarët vendës që në fillim filluan provokimet e tyre me sharje në baze nacionale fetare, duke përdorur gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve. Ka theksuar kështu sot në studion e portalit Presheva.com sekretari i klubit futbollistik Lugina, Ardiana Gushi. Në ato momente kanë filluar edhe publiku që të brohorasin, goditni shani gjuani shqiptarët. Nga ky incident, 5 lojtarë janë me lëndime trupore, por edhe pjesa tjetër e ekipit janë sulmuar, por pa lëndime të dukshme. Pak ditë më parë, të dielën që kemi lënë mbrapa, klubi futbollistik Lugina ka pasur një incident gjatë ndeshjes që ka realizuar në Levosoj për sulmin fizik ndaj lojtarëve të klubit futbollistik Lugina. Na folni pak se si rrjodhi kjo ngjarje. Klubi futbollistik Lugina tash e 4 vite merr pjesë në këto gara të ligës rajonale të rrethit të Pçinjës. Ndeshja kampionale kundër ekipit të Levosojës, e cila ishte si organizator i kësaj ndeshje. Ndoshta ishte ai kulminacioni i gjitha fyerjeve ndaj lojtarëve të klubit futbollistik Lugina. Në atë ndeshje, në momentin kur ne arritëm tek stadiumi, ne pam që vetë stadiumi dhe organizatorët nuk kishin asnjë lloj rregullore dhe nuk plotësonte asnjë lloj kushti për të zhvilluar ndeshja, por ne bashkëbiseduam me trajnerin tonë dhe vendosëm që ta fillojmë ndeshjen. Me fillimin e ndeshjes, lojtarët vendas filluan me provokime, me sharje në baza nacionale, fetare, ku përdornin atë gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve dhe kishte shumë ndërhyrje të ashpërta ndaj lojtarëve tonë dhe në një moment unë reagoj tek referi kryesor dhe i them që ta marrë ndeshjen dhe domethënë t'i qetësoj lojtarët vendas, të cilët vazhdimisht vazhdonin me fyerje ndaj lojtarëve tonë dhe kur për një moment diku rreth minutës 25 vjen ai momenti i papritur kur u ndërprer ndoshta ndeshja, si zakonisht që ndërpret për një faull dhe lojtarët tonë pikërisht unë shkoj ta nis ndeshjen dhe kërkoj nga referi që përsëri domethënë të merr masat e duara ti ndeshkoj lojtarët vendas që mos vije deri te ndonjë situatë e vështirë. Për një moment lojtari vendas sulmon lojtarët tonë, pikërisht mua një herë, dhe në ndihmë del një lojtar tjetër i yni për të më larguar mua në ato momente kur ai afrohet, pastaj ata vazhdojnë sulmet edhe ndaj atij dhe nga ai moment edhe publiku fillon të brohoras që goditni, shani, gjuani, edhe në ato momente afrohen edhe lojtarët tonë tjerë për të na larguar neve, por ata vazhdonin domethënë të na godasin neve, ne u mblodhëm të gjithë që t'i largojmë, të mos marrim lëndime, por pak a shumë sa mundemi evituam ato, mirë po kishte nga lojtarët tonë të cilët u sulmuan dhe kishin lëndime të dukshme. Kryetari i Komunës së Preshevës Shqipëri Marifi me zëvendësin e tij Armend Aliu pritën takim kabinetin e tyre në Preshevë, drejtorin e drejtorisë për regjion dhe shtetet fqinje Ilir Melo dhe këshilltarin e ministrit Besjan Zogaj. Vlen përmendet se kërkesa e kamoshme e lidershipit shqiptar është hapja zyrës për Preshevë, përmes së cilës zëri jon do të dërgohet direkt në institucionet e Shqipërisë. Shqipëri Marifi ka potencuar se kërkesë imediate është që në kuadër të kësaj zyre themelohet edhe fondi kombëtar solidariteti. Kryetari i Komunës Preshevës Shqipëri Marifi me zëvendësin e tij Armend Aliu pritën takim kabinetin e tyre në Preshevë, drejtorin e drejtorisë për regjion dhe shtetet fqinje Ilir Melo dhe këshilltarin e ministrit Besjan Zogaj. Në këtë takim, sipas kabinetit kryetarit komunës, u diskutua për problemet me cilat përballen qytetarët e Luginës.
Drejtuesit institucional të komunës Preshev kanë kërkuar nga zyrtarët e shtetit shqiptar për kushtim më të madh kërshi kërkesave të luginasve. Vlen të përmendet se kërkesa e kahmoshme e lidershipit shqiptar është hapja e zyrës për Preshev në qeverinë e Republikës së Shqipërisë, përmes së cilës zëri jon do dërgohet direkt në institucionet e Shqipërisë. Kryetari i komunës Preshev, Shqipëri Marifi, për portalin Preshev.com, ka potencuar se kërkesë imediate është që në kuadër të kësaj zyre themelohet edhe Fondi Kombëtar i Solidaritetit. Ky fond është hapi më i madh që do ndërmerr Republika e Shqipërisë, ku gjitha projektet e propozuara nga komuna e Preshevës do të financohen nga fondi në fjalë, thot Arifi. Në komunën e Bujanocit tani më janë pjekur kushet që ndryshoj qeverisje lokale sepse ka dëshmuar elita e vjetër politike në Bujanoc e Preshev që nuk din të menaxhojnë komunën siç duhet dhe të jenë shërbim qytetarëve. Thot kështu kryetari Shqipëri Marifi, përpos mos transparencës së paras publike dhe realizimit të projekteve në komunën e Bujanocit, shqetësuese është edhe politik bërja tendencioze, thot për portalin Preshev.com kryetari Arifi. Në komunën e Preshevës kemi filluar nga pika zero për transparencën e paras publike, sepse pushtetet e kaluara nuk kanë praktikuar transparencë adekuate për opinionin publik. Ka thënë kështu në deklaratën për media kryetari i komunës Preshevës Shqipëri Marifi. Ai ka premtuar se në periudhë sa më të shkurtër, qytetarët e komunës son do të kenë rastin të përcjellen online pagesa që do të bëhen nga institucionet publike, sistem ky evropian. Se i përket transparencës së punës dhe shpenzimeve të paras publike, pushteti lokal i Preshevës çdo aktivitet e ka të publikuar në faqen e saj zyrtare. Unë mendoj që më transparent kur më herët nuk ka qenë në paratë komunës së Preshevës. Kur më herët nuk ka pas dukush më kollaj më këtu me marrë një fakturë dhe më publiku. Kur më herët nuk konën ashtu që gjithçka është ditë se çka po paguhet dhe çfarë formë do të menaxhohet paraja. Kjo duhet edhe të ushtu në Transparency botror, që është një barometër, një organizatë që mbat transparencën në institucionet publike tjera, ka kriteriume të shumta, na pia fillojmë pi poshtë, jemi të shku të lart. Në një të armë, dikur shifën online edhe pagesat që bën aty për aty. Për arsye se çfarë web faqen vetëm e kemi të konsoliduar, vendimet, shpalljet, informacionet, të gjitha rrjedhin nga web faqet që s'kan mundën që 20 vjet me bëni web faqe. A ankon për faqet online që 20 vjet që funksionojnë në mënyrë kualitative, që ata që nuk kanë mundë me bëu vetë një faqe. E kështu që në këtë drejtim është punuar shumë çka. Në komunën e Bujanocit janë pjekur kushe që ndryshoj qeverisja lokale, sepse ka dëshmuar elita e vjetër politike në Bujanoc e Preshev që nuk din të menaxhojnë komunën siç duhet dhe të jenë shërbim qytetarëve, thot kryetari Arifi. Ndryshimi duhet ndodh edhe në Bujanoc siç ndodhi me Preshevën në vitin 2016. E për Bujanoc, aty domethënë është një jo vetëm se në vitin e ardhshëm janë zgjedhur, por arsye se unë mendoj që janë pjek kushtet në Bujanoc për me ndryshu edhe në Bujanoc, për arsye se e kanë dëshmuar elita politike e vjetër e Bujanocit, që nuk e meritojnë, edhe që nuk po dinë me menaxhu qytetin dhe komunën e tyre në drejtim që të jetë në shërbim të popullatës së tyre dhe që të ketë një zhvillim. Bujanocat jo vetëm kaq, po është në pyetje partia, domethënë ajo partia që udhëhesh në Bujanoc është edhe këtu dhe ata e kanë treguar që me falsifikime dhe me jo transparencë, e kanë ideologjinë e tyre të ndërtuar që të punojnë. E kështu që në Bujanoc unë jam i bindur shumë që qytetarët janë duke kuptuar njëjtë sikur që kanë kuptuar në 2016 dhe në Preshev. E kanë kuptuar qytetarët që duhet të pasin ndryshim. Çaj ndryshim duhet të ndodhë edhe në Bujanoc. Përpos mos transparencës së paras publike dhe realizimit projekteve në komunën e Bujanocit, shqetësuese është edhe politik bërja tendencioze, thot për portalin Preshev.com kryetari Shqipëri Marifi. Kjo komunë bashkëqeveriset nga ata që vazhdojnë edhe më tutje të lavdrojnë Miloševićin e derdhin lot krokodili për atë sistem. Por në Bujanoc nuk është vetëm transparenca e cila është mango, por është edhe politik bërja e cila është ekstrem mango dhe tendencioze. Për arsye se qoftë dikush është në koalicion me dikën i cili e lavdron në 2019 ende Miloševićin, atëherë unë s'disha më thonë. Për mua shqiptar me qenën në koalicion me dikën i cili e lavdron Miloševićin, kjo për mua është
që kanë qef me thonë gjigja buba. Seriozisht nuk është më për mua normale me pas dikan në koalicion i cili historikisht ka qenë me Miloševićin, por dhe aktualisht prapa për të lavdron, edhe pse ka vdekur. Kështu që në këtë drejtim është shumë çka tendencioze edhe pak a shumë, se s'po du më bëj shumë diplomat tash, është tendencioze çka ndodh në Bujanoc, se nuk është vetëm e kaq, është shumë çka që është gjë jo funksionale, unë nuk po shoh asnjë qendrim zyrtar të politikës së Bujanocës në drejtim të shfaqjes apo i mos shfaqjes së filmit në Bujanoc. Domethënë nuk po shoh kur një qendrimi aty, ata vetëm po heshtin, kur po bëhet pak ngushtë, fuku inshallah s'na ndin kurkush, s'na shef kurkush, s'po them kur gjë. Nuk është në rregull, nëse bëjmë në politikë për shqiptarët, të tregojmë, nëse bëjmë në politikë për serbët, tregoni. A nga pikrisht ata na kemi pas akuza se na e kemi pasur 2 këshilltar të listës serbe në Preshevë. Por dallimi mes neve mes ata është që na punojmë për shqiptarët. A ata marrin dikan në koalicion për të cilën ne pastaj e punojmë, edhe çashtu shifet edhe buxheti. Në buxhet shifet se për kam po punohet. Shqiptarët në komunën e Bujanocit janë të lëndëm onash. As burllogët nuk e mirët, as vendë punë nuk ka. Partia i ka gjithçka në kontroll, a bedini si më herët në komunizëm, këti ka në kontroll, tenderët i ka në kontroll, dhe pastaj edhe çka paktojnë apo bashkëpunojnë me dikan i cili lavdron haptazi Miloševićin, i cili gjali vet mbledh në shkrime kundër bashkangjitjes së Luginës me Kosovën, i cili është antar i Këshillit Komunal, me të cilën votë shqiptare ajo është bërë antar i Këshillit Komunal. Nga kjo parti e famshme. A bedini? Propaganda e viktimizimit, çata janë këta. Këta janë veç viktimizim. Këta veç viktimizojnë veten. A në fakt punojnë jo për shqiptarët. E kjo është për fat keq. Dallimi i pushteteve lokale Preshev-Bujanoc është se pushteti i Preshevës punon për shqiptarët, thot në deklaratën për media Shqipëri Marifi. Kryetari i Komunës së Bujanocit gjatë ditës së djeshme ka mbajtur konferencë për media lidhur me vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën e ka konsideruar si vizitë që kishte të bëjë me takime nivelit politik, sikurse për pozitën e shqiptarëve të Luginës Preshevës dhe kërkesën për pjesëmarrje të drejtë për drejt në vazhdimin e dialogut mes Prishtinës e Beogradit. Kryetari i Komunës Bujanocit Shaip Kamberi dje ka mbajtur konferencë për shtyp lidhur me vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën e ka konsideruar si vizitë që kishte të bëjë me takimet nivelit politik, sikurse pozitën e shqiptarëve të Luginës Preshevës dhe kërkesën për pjesëmarrje të drejtë për drejt në vazhdimin e dialogut mes Prishtinës e Beogradit. Kamberi është shprehur se me që tema për bashkangjitje të Luginës me Kosovë është e hapur, i kemi shpjeguar që dëshira e shqiptarëve të Luginës është që të jenë pjesë e Kosovës në mënyrë që ndërtojë një stabilitet afatgjatë në Ballkanin Perëndimor, që do të mundsonte që i gjithë Ballkani të jetë pjesë e BE-s. Ajo që kemi marrë si informacion dhe qendrim zyrtar të SBA-s, se Lugina e Preshevës do të jetë në agjendën e Shteteve të Bashkuara dhe do të intereson që kjo të jetë pjesë e bisedimeve mes Kosovës e Serbisë, ka thënë Kamberi. Në gjitha takimet që kemi patë, jemi munduar që të prezantojmë pozitën e rëndë shqiptarëve të Luginës, shkeljet sistematike të drejtave kolektive, mos respektimin e pakicës në një shtet dhe shkeljeve të shumta të cilat shteti i Serbisë i bën ndaj shqiptarëve, ka thënë Kamberi. Se i përket investimeve dhe zhvillimit ekonomik, Kamberi ka thënë se ka investitor të interesuar, por derisa në këtë rajon nuk ka stabilitet dhe siguri, do të ketë edhe mungesë donatorëve për investime. Në fund konferencës, kryetari i Komunës Bujanocit shpreh se përvojat e marra përgjatë takimeve me përfaqësues të ndryshëm në SBA do të mundsojnë që t'i zbatojnë edhe tek ne. Pavarësisht deklarimeve dhe reagimeve të shumta nga pala shqiptare në krye të gjykatës themelore në Bujanoc se duhet që të emërohet shqiptar, kjo prap nuk ndodhi. Për kryetar të ri gjykatës themelore në qytetin e Bujanocit, Kuvendi Popullor i Republikës së Serbisë me propozimin e Këshillit Lartë Gjyqësor të martën ka emëruar gjykatësen Stanka Krstić nga Bujanoci në krye të këtij institucioni shtetëror. Pavarësisht deklarimeve dhe reagimeve të shumta nga pala shqiptare se në krye të gjykatës themelore në Bujanoc duhet të emërohet shqiptar, kjo prap nuk ndodhi.
për kryetar të ri të gjykatës themelore në Bujanoc, kuvendi popullor i Republikës së Serbisë me propozimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Të martën e ka mëruar gjykatën Stanka Krstić nga Bujanoci në krye të këtij institucioni shtetëror, e cila nga nëntori i vitit 2018 ka qenë ushtruese detyrës së kryetarit të gjykatës. Komisioni i Këshillit të Lartë Gjyqësor për vlerësimin e kandidatëve që kanë marrë pjesë në konkurs për kandidaturën e gjyqtarit të gjykatës themelore të Bujanocit, Stanka Krstićin e ka vlerësuar me notën më të lartë, duke i dhënë asaj një avantazh ndaj dy kandidatëve të tjerë, Svetozar Semić dhe Dragija Stojilković. Ajo lind në Plevlan më 28 tetor 1957, u diplomua në vitin 1981 në Beograd dhe ka qenë në gjykatën themelore në Bujanoc që nga viti 1983. Për gjykatësit të gjykatës themelore, ajo zgjon në vitin 1985 dhe këtë funksion e ka mbajtur deri në vitin 2010. Gjatë vitit 2012, ajo është marrë me avokatur, kur edhe u kthye në funksionin e gjyqtarit të gjykatës themelore. Liburna Liu ishte vetëm 24 vjeç kur përjetoi ditët më të errta në masakrën e Dubravës nga data 19 deri 24 maj vitit 1999. Më 17 janar vitit 1997, si 21 vjeçar, ai është arrestuar nga policia serbe si pjesëtar dhe aktivist i lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës. Maltretimet dhe torturat, si ato psikike dhe fizike, nuk i janë ndaluar asnjëherë teksa mbahen në bujqet serbe. Në fund të prillit vitit 1998 nga burgu i Dubravës, ai dërgohet për në burgun e Mitrovicës së Sremit. Masakër në burg, ndaj të burgosurve të parmatosur dhe të mbyllur. Të mbyllur në një hapësirë katrore prej dikun 12 deri në 13 hektar, në cepet e të cilit janë ato kullat e vrojtimit, dhe kjo hapësirë rrethot me mur që është dikun 4 deri në 5 metra i lartë. Brenda kësaj hapësire gjendeshin rreth 1000 burgosur, të cilët në këto ditë që sot i kemi ditë maj, pra të vitit 99, para 20 vitesh, u goditën dhe u gjujtën nga të katër anët, dhe të cilët nuk ishin mundësi lëvizje, pra në cilën do lëvizje që mund ta bënin në përpjekje për të shpëtuar gjujtjeve të vazhdueshme nga serbët, kudo që përpiqeshin të fshiheshin prapë gjindeshin para njerëz nga këto kullat vrojtimit dhe të cilat gjujt pa ndërprej. Të gjithë nga këta të burgosur kanë qenë të regjistruar nëpër dokumente zyrtare, të gjithë nga ata kanë pas ose fletarreste ose shumica e tyre janë vizituar dhe regjistruar nga organizata ndërkombëtare Kryqit Kuq. Gjatë tërë kohës dhe deri në ditën e masakrës, duke u bërë numërimi dhe rinumërimi dhe vëzhgimi vazhdueshëm nga organet zyrtare. Çdo gjë pra sipas procedurave të parapara e të rregullta nga organet shtetërore. Pra, nëse Serbia për masakrat e shumta në Kosovë përpiqet të hedhë përgjegjësi tek njësitë të caktuara, tek të cilat gjëja nuk pas ka pas mundësi të ketë kontrollin mbi ta, tek ngjarjet e Dubravës, dhe kjo e bën të veçantë këtë ngjarje, ka qenë përfshirë drejt për drejt struktura shtetërore, qeveritare dhe jo vetëm militare, e që në hierarki përfshin nga roja e thjesht tek drejtorët, ministrat, kreu qeverisë dhe i shtetit sërb. Masakrës së Dubravës nuk i mungojnë dëshmitë e rrëfimet, as faktet dhe dokumentet. Madje konsideroj se është një ndër krimet më të dokumentuara të Serbisë. Të gjallë janë dëshmitarë të kësaj masakre, e që një pjesë të tyre sot i kemi këtu prezent në këtë sallë. Ndërsa në mungesë të drejtësisë, ajo që mbetet për të mbjetuarit dhe familjet e të rënëve, nga këto ngjarje janë kujtimet dhe rrëfimet të cilat nuk mund të amerr askush. Ata që përjetuan masakrën e Dubravës kujtojnë dhe nuk u amerr dot askush kujtimin për ata shokë që ranë, për dashurinë për njëri tjetrin, kujtimin dhe guximin dhe solidaritetin e treguar në ato ditë të rënda. Lavdi të rënëve, të kësaj masakre dhe masakre të tjera e luftarëve në luftën tonë shërimtare. Njoftojnë gjithë qytetarët dhe kompaninë ndërtimore të komunës sonë se Drejtorati për Punë të Inspeksionit ka sjellë vendim mbi përcaktimin e lokacionit të deponisë materialit të fortë në vendin e quajtur Cer afër fshatit Maminc.
Njoftuan të gjithë qytetarët dhe kompaninë ndërtimore të komunës sonë se Drejtorati për Punët e Inspeksionit ka sjellë vendim mbi përcaktimin e lokacionit të deponisë së materialit të fortë në vendin e quajtur Cer afër fshatit Mamince. Ky vend obligon të gjitha kompaninë ndërtimore që materialin e fortë siç janë dheu, rëra, guri, cimento, jatulla, tjegulla, drurje të tjerë të hudhen në këto lokacione. Inspektoriati njofton se personat fizik apo juridik të cilët nuk e respektojnë këtë urdhër do të gjobiten në bazë të vendimit për dënim me të holla. Të nderuar teleshikues, ju informojmë se sonte në ora 21 mund përcjellni intervistën e realizuar me sekretarin e klubit futbollistik Lugina, Ardian Agushi. Ju urojmë shikim të këndshëm.